me sy të shpirtit është konkursi letrar që i jep jetë krimtarisë të verbërve. Të shumtë janë ata që shprehen perceptimin e tyre nëpërmjet vargjeve, për ngjyrat dhe për jetën. Në fakt, ky konkurs është kthyer në një traditë dhe në këtë edicion të radhës morën pjesë 100 persona që nuk shikojnë. Fitues u zgjodh Ferdinand Vezuli. Era e parë për mua, se kisha marrë vesh, se un kam vite, kam rreth 7-8 vjet që po shkruaj. Po era e parë që u interesova dhe mësova që bëhej ky konkursi krijuesve letrar. Kam sjell disa, po njërën kam bërë një poezi sikur quhet, flet për jetën në përgjithësi, sikur dhimbje e jeta të mos kishte, sikur vdekje e jeta mos kishte kur, sikur dielli vetë të linte, mrekulli do ish, asgjë më shumë. Për kreun e shoqatës së të verbërve, Sinan Tafaj, ky konkurs letrar është një nga mënyrat më të mira për të inkurajuar personat me aftësi ndryshe. Mesazhi që ne japim, mesazhi që ju jepni, është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Juve promovoni vlerat tuaja, por njëkohësisht i ofroni vlera intelektuale, morale dhe shpirtërore e shoqërisë. Çmime të ndryshme letrare u shpërndan për pjesëmarrësit në këtë edicion të 4 të konkursit. Ndërsa ata që zgjodhen fituesit janë letrarët dhe kritikët më të njohur në vend.